Ju përshëndesim shikues të ndëruar nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Mbetjet urbane kanë pushtuar një pjesë të rrugës fare pran plepave në plazhin e Durrësit. Grumbulli mbetjeve përveç se ofron një panorama spak të bukur për një zonë bregdetare dhe turistike siç është plazhi i Durrësit, krijon edhe probleme për këmbësorët dhe automjetet që kalojnë aty. Megjithatë, masat për të rehabilituar gjendjen e krijuar mungojnë plotësisht. Është vërtet për të ardhur keq kur shikon pamje të tilla në akset tona rrugore, madje ndër më të frekuentuarat nga drejtuesit automjeteve. Fjala është për një segment në njërin prej degëzimeve të unazës së Shkozetit fare pranë mbi kalimit të plepave. Siç edhe shihet nga pamjet në ekran, në anë të rrugës, shembet urina të ndryshme dhe inerte të shumta të hedhura, duke krijuar për një moment idenë e një vend grumbullimi me urinash, të cilat kanë zaptuar madje edhe një pjesë të rrugës. Ku tjetër veç tek ne mund të ofrohet një panoramë të tillë kaq e shëmtuar e papranueshme edhe për një rrugë të humbur, e jo më për një aks rrugor kryesor fare pranë bregdetit. Pamje të tilla të vrasin syrin edhe për frekuentuesit e shumtë të kësaj rruge. Nuk vjen mirë si qytetar dusak që të jenë këto pamje këtu. Për arsye afër kanalit, afër një zonë turistike që të jenë këto pisiqe pera të hudhura këtu. Edhe vjen mirë fjalë qeveria, struktura që kanë me fjalë duhet të tapin syt. Për të evituar përfundimisht fenomene të tilla ku mbeturinat pushtojnë edhe akset tona rrugore, kërkohet një plan pune i detajuar nga strukturat shtetërore përgjegjëse në përmbushje të detyrave funksionale që kanë marrë përsipër për të punuar çdo ditë për të ruajtur të pastra hapësirat publike, larg aksioneve kombëtare për pastrimin e akseve rrugore që më tepër marrin trajtën e një show mediatik sesa i shërbejnë komunitetit. Heqja e mbikalimit tek stacioni trenit në Durrës ka shtuar rrezikun e aksidenteve për kalimtarët. Në çdo moment të ditës aty kalojnë rrugën me qindra njerëz, të cilët detyrohen të tregojnë shumë të kujdesshëm nga automjetet e shumta. Rikonstruksioni i sheshit pranë stacionit të trenit çoi në heqjen e mbikalimit që gjendej aty, ndërkohë që nuk ka asnjë plan për zëvendësimin e tij dhe lehtësimin e lëvizjes së këmbësorëve. Qytetarët dursak janë të rrezikuar çdo ditë nga aksidentet. Pamjet që po ndiqni i përkasin rrugës tek stacioni i trenit, në të cilën është lënë një hapësirë për të kaluar këmbësorët. Dikur në këtë rrugë ishte i vendosur një mbikalim, i cili ndihmonte këmbësorët të shmangeshin kalimit mespërmes makinave dhe shpejtësisë me të cilën ato qarkullojnë. Por sot ai mbikalim nuk ekziston dhe semaforët që gjenden në të dy anët e rrugës nuk e kryejnë funksionin siç duhet. Vetë qytetarët shprehen. Ktu ka qenë ajo. Këtu ka qenë, e hoqën tani këto e problemet e bashkisë, po që duhet, nuk ka, nuk duhet vënë diskutim. Duhet tjetë, duhet tjetë. Ka dhe njërës pa përgjeshën, pa vetë dije futët, makine e pretë, ne fëmijë, ne jo. Pse vetë nuk bënë asë një, vetë mira bënë, shies po bënë. Êshtë ma mirë dhe shma nga rëzikjit, është ma mirë me e bënë. Vetëm me kalu dhe karosët. Ta bënë që të kalet e karosët. Dhe unë ashtë menojë, një kalim është shumë i mirë, sepse ka ndodhë shpesh aksidente. Bile një gocë aty parukrire afër lagjes tonë, nuk ashtu se nuk e respektojnë normat makinat edhe këshu gjithë majnë për para, ka dhe njerëzish. Por edhe semafori për këmbësorë unë shoh që nizet shumë shpejt, hapet shumë shpejt, ndryshe nga automjetet. Domthonë ju nuk e arrini dot kaloni në korsin tjetër të rrugës. Është vërtet, kjo është vërtet, nuk arrin dot. Duhet i çik më tepër sekonda, se shumë pak. Për rreth 12 vjet, mbi kalimit e stacioni e kurudhori udhëtarve, i ndërtuar mbi rrugën hyrëse të qytetit bregdetar, u shndërrua si një nga ikonat urbanistike të Durrësit. Qyteti Durrësit nuk është as pak miqësor me moshën e tretë, ku do mungojnë hapësirat, ku të moshuarit të mund të qëndrojnë dhe të kalojnë kohën e lirë. Përballë këtij realiteti dhe veçanërisht tani kur temperaturat fillojnë të rriten, ata mundohen të sajojnë zgjidhje nga më të ndryshmet, por në fund të fundit ato shërbejnë vetëm për të theksuar mungesën e vëmendjes ndaj tyre. Mes pluhurit, erës, diellit dhe në anë të rrugës. Kjo është e vetmja mundësi për pensionistët e lagjes 13, të cilët duan të kalojnë disa orë larg shtëpisë. Të gjendur përballë këtij realiteti, tashmë kjo moshë e tretë nuk ka më shpresë se do të krijohet një ambient ku ata të qëndrojnë, pasi dhe ekzistuesët sot janë prishur për të krijuar hapësira biznesit privat.
po qëndroni këtu? Nuk keni ambiente për ku të qëndroni? Do bëhet, për pa kohë do bëhet ambienti, do bëhet. Po dashni po dashni nuk kemi. Çfarë? Pse qëndroni këtu në mes plurit, erës, diellit? Do kalojmë kohë kudo vëm, do lozim, do bëjmë, që pensionista jemi. Tu ku jemi neve është as fshat, as qytet. Ke mall të kesh një karrike ose një qesëm për të pirur. Kupton? Edhe vim vërdall në përstrehet e pallateve për të ndajtur. S'na krijohet asnjë kusht. Kishim një streh aty, na i prishën ata, edhe tash kemi ngelur rrugët. Ku gjejmë vend, futemi, ku s'jem vend, ikim. S'kemi ku kalojmë kohën. Ato që thanë shokët qëndrojnë, asnjë gjë tjetër. Nuk kemi ambiente, s'kemi çfarë. Këtu në mes xhades. Domino. Ju si moshe treta, mendoni që ka ardhë koha që duhet kishit një ambient ku të qëndroni dhe të kaloni kohën e lirë, se ju këtu po qëndroni mes plurit, u është rrugë. Nuk ne kanë berë ambientet, që do bëjmë ne? Dojte se do vjej mos e lujë. S'kemi ku vëjmë, ja këtu në Zadës, ose në rërë, tani fillon në plajji, nuk rrido të asa tje, se djelë të përvillon. Në dimër s'ka në një mulles fare, i rrimë këshu në për trejnë. Në ka berë në istorë, s'na ka berë për tullur. Dhe kështu të detërojnë këta plejtë të rrejmë. Tu qëndroni ju, kaloni kohën e lirë gjithkohën? Këtu këta. Në mes të plurit e erës? Ku të shkojmë? Vem det mytemi. S'kemi ku të bëmë. Ati e në gjatët vret makina e për i vret për dit. Në mirë rrimë këtu. A i lokali ati e do lek. Lek s'ka? Për para në prejtë stina e verës me temperaturat të larta dhe kjo moshe tret nuk do të mund të dalë më buzë rrugës kryesore në plash. Pavarësisht faktit se numri pushuesve në plazhin e Durrësit është ende shumë i vogël për gjatë brezit e rërës, ka nisur shitja ambulante e një mënyrë kjo për të siguruar mbijetesën në këtë kohë krizash. Gjatë muajve të nxehtë të verës, shitës të tillë ambulante, teksa shtyn karrocat e tyre, mund të gjesh kudo që nga gjiri i Lalzit në veri si edhe për gjatë të gjithë plazhit të Durrësit. Moti është ngrohur dhe dielli shkëlqen në këtë fund prilli. Mjafton ky fakt që në plazhin e Durrësit të nis shitja ambulante e artikujve të plazhit. Pavarësisht faktit se ende asnjë pushues nuk duket gjëkundi, shumë njerëz kanë sajuar disa karroca, të cilat i kanë përshtatur me një mjet të thjesht motorik. Karrocat e mbi ngarkuara me lloj-lloj artikujsh plazhi janë shpresa për mbijetesë e këtyre njerëzve, që për një javë ata kanë dalë përgjatë plazhit në kërkim të blerësve që nuk duken gjëkundi. Këtë gjenje s'kem gjënë të rëzija, sefta nuk shofim gjënë të rëzija. Po nuk asë një plazhist, nuk ka filluar plazhi? S'ka fillua akoma, jo. S'ka fillua. Ka shumë si këto tezga televizshme për gjatë plazhi? Ka se ato përhal dalin, gjithë se cili përhal dalin. S'ka punë. Të kishte punë, shkon një bën hizmetit një punët, shkon e meri roga aty edhe më nëllmenjë, një të dalë shtu. Në gjithë me borgje. Qa lëve artikush trektoni? Plazhet, artikujt e plazhet, gjitha. Me borgje. Kjo pun nisë në maj dhe përfundon diku nga shtatore, apo jo? Shtatore, po, dherë ka 15 shtatore, shtu. Prisim me padurim me ardhjën e sezonit dhe ardhjën e pushuesve. Me padurim, po, gjënë të rëzi nuk shofim. Po vinë me gjepa bësh, me gjepa thot. Prej sa ditës keni dalin pun? Kem një muj që kem dalë këtu. Shri, po, shri, këtu kemi dalë. Qënë prilë, qënë fillim prilë? Po. Që në fillim prillit. Po pushues dukën apo ende është herët? Ala s'ka fillua, jo. Ato po presim, po. Për i sa vite shmeresh me tregtin ambulante në plazh? Për zotën një 5 vjetë po. 5 vjetë po, që kam fillua. 5 vite. Ka rënë fitimin në krahasim me vitet e shkuara? Komplet, për ditë ma funosjes, për ditë ma poshtë. Numërohen me qindra familje të cilat sigurojnë mbijetesën, vetëm falshitjes ambulante në stinën e nxehtë. Të tilla karro mund të gjesh kudo, që nga gjiri i Lalzit në veri, si dhe për gjatë të gjithë gjatësisë së gjirit të Durrësit. Sigurisht që përqendrimi më i madh i tyre gjendet me sektorëve Teuta dhe Iliria, pasi aty ka një turizëm vërtet masiv gjatë stinës së nxehtë. Gjetja një vendi pune është të kthyer në një mirazh për shumicën dërmuese të shqiptarëve. Përballë kësaj situate shumë prej forcës së aftë për punë gjejnë ngushëllim tek tregti ambulante, kjo e fundit e cila ka nisur të lulëzojë në Durrës është pasojë direkte e krizës së thellë ekonomike. Përgjatë gardhit rrethues të pallatit të sportit Ramazan Njala ka nisur të lulëzojë një treg ku shiten një mori artikujsh, shumica e të cilave të përdorura.
aty mund të gjesh me çmime të levërdithshme, pajisje elektrike apo elektronike, en guzhine, libra, ora, apo të tjera artikuj nga më të ndryshmit. Tregtarët ambulant që shesin këtu thonë se është vetëm skamja ajo e cila i detyron të punojnë me orare të zgjatura për një fitim që në të shumtën e rasteve nuk e kalon shifrën e 200 lekëve të rinj në ditë. Ky tregu I gjërave të përdorur elektronike, a nxjerr ndonjë fitim apo? Fitimi duket me sy. Këtu vetëm sa dalje me rrimin. Kalojmë kohën, çfarë të bëjmë në shtëpi? Më mirë paktën nuk I bëjmë hije shtëpisë. Sa lek fitonin ditën kjo aktivitet? Ai fiton 2-3 lek, 5000 lek maksimumi. Është papunësia e lartë që detyron njerëzit të shesin lloj-lloj gjërat. Papunësia e papasuria, gjitha I kanë mrena gjitha sentimentet, do të thon ekonomia pas vitit 2013 duket se ku është gëposur më keq. Për sa vite shtrektoni këtu? Për një 7-8 vit. Më parë kishte më shumë punë? Shumë. Ja vlen të dilë këtu. Tani vetëm sa humbim kohën. Asi lek. Ja vlen të shesësh? Do jam pa pension, pa punë. Tregtoni libra, a ecën tregtia librave? Me rase ecën sipas asaj, për shembull. Po shitem me 1500 lek. Ju mesatarisht sa lek fitoni në ditë nga ky aktivitet? Nga ky? Ka raste që I java si lek. Nuk fitojnë fare. Asi lek fare s'fitojnë. Ka raste që fitojnë 2000 lek, 5000 lek. Papunësia I detyron shumë njerëz të tregtojnë këtu lloj-lloj gjëra. Papunësia. S'ka. Këtu është aq më keq bollaki. S'kemi ku shkojmë, s'kemi ç'të bëjmë. Në Shqipëri për fat të keq prodhohet pak. Ndaj vetë tregtisë ambulante, gjetja një vendi pune është ndërruar në një mirazh për shumicën e forcës së aftë për punë. Vitet e fundit mungesa e financimeve nga buxheti I shtetit ka bërë që një pjesë e mirë e rrugëve rurale të mbetet në gjendje shumë të amortizuar, ato jo vetëm që nuk nxisin zhvillimin atyre zonave, por përkundrazi e frenojnë atë. Rrugët të tilla gjen edhe në fshatrat fare prandursi, duke bërë që potenciali turistik I tyre të mbetet I pashfrytzuar. Rehabilitimi I rrugëve rurale mbetet ende një problematike pas zgjidhur në qarkun e Durrësit kryesisht për shkak të mungesës së financimit të projekteve. Edhe në ato zona pranë Bregdetit ku mundësitë për zhvillim ekonomik janë më të mëdha në krahasim me zonat e tjera, gjendja e infrastrukturës rrugore lë shumë për të dëshiruar. E tillë është gjendja e një prej rrugëve kryesore në Arapaj, e cila ka dalje në det e që lidh qendrën e banuar me rrugën kryesore Plepa Romanat. Më tepër se pamjen e një rruge, ajo të jep përshtypjen e një shtegu duke vështirësuar kalimin e mjeteve dhe të vetë banorëve të zonës. Ata shprehen se janë lënë krejtësisht në harres duke shpresuar se gjërat do të ndryshojnë. Me thonë drejtën, kjo është rrugë që ka kohë që ngrihet kështu ne, shumë e braktisur. Fshati më I braktisur se ki nuk ka këtu. Ke frikë me kalu këtu se është gropa, gjinaf se është ngjit me plepat. Është rruga, gjinafu si thonë fshat turistik kësaj. Gjitho vendet do fshata këtu janë fshate turistike, me fjalë ka mundësi këtu net që të rritet turizmi edhe njerëzit të kenë një farë ndimese, të ardhra. 1 kilometër rrugë është mi fjalë kamet mungesë, sa e si vinë zgjitët deshtrem, deshtrem e kamet grëpa e rrugë. Mi fjalë për popullë së më në kërkush, bërë. Një infrastrukturë e zhvilluar rrugore do t'i japë zonave të tilla si Arapaj me potencial jo të vogël turistik një tjetër zhvillim ekonomik e hap perspektiva të reja në jetën sociale dhe banorëve të kësaj zone. Kryetari I Kuvendit Ilir Meta ka qenë sot I pranishëm në hapjen e panairit të punës në mjediset e Pallatit të Kongreseve në Tiranë. Gjatë fjalës përshëndetse Meta tha se zyrat e punësimit janë kthyer në model të vërtet punësimi. Megjithatë, sipas tij, rezultatet natyrisht që do të kërkojnë kohën e tyre, ashtu si edhe rimëkëmbja ekonomike. Në këtë panair të punës, ashtu sikur se isha edhe një vit më parë, sepse është vërtet treguesi një serioziteti I një angazhimi konkret, jo një herë në vit, po në çdo ditë vitit, për të ndërmarrë gjithë ato reforma, të cilat tregojnë në mënyrë më të qartë që qeveria, që shteti, që shoqëria, çështjen e punësimit e kanë prioritet kryesor
e kanë prioritet numër 1. Pavarësisht se sukseset, padyshim që do të vinë në mënyrë graduale dhe të vazhdueshme dhe do të kërkojnë kohën e tyre, ashtu sikurse edhe vetë rimëkëmbja dhe rritja ekonomike e vendit. Në radhë të parë dua të vlerësoj faktin që zyrat e punës më në fund janë zhdruar në institucione të vërteta, kanë fituar të dimension që u ka munguar prej kohësh, duke fituar në radhë të parë vetë besimin e atyre që kërkojnë punë, janë kthyer në zyra shërbimi model, të cilat jo vetëm janë tashmë të mbushura me trinje me të reja të përgjeshëm, të edukuar, dhe vetëm të mirësjellshëm, por edhe të dedikuar për të informuar, për të shërbyer, për të lidhur të gjithë ata që kërkojnë punë me tregun e punës, me bizneset e ndryshme, por i kosisht edhe vetë shtimi i gjithë interesuarve, gjithë punë kërkuesve që trokasin në këto zyra, tregon se misioni i tyre po përmbushet me mjaft sukses. Deputeti i Partisë Demokratike Aldo Bum, që antar i Komisionit për Politikën e Jashtme, tha se komuniteti shqiptar nuk është shkaku i gjendjes së krijuar në Maqedoni. Bum, që i bëri të ditur se Komisioni për Politikën e Jashtme i Kuvendit të Shqipërisë kishte marrë në diskutim rastet e fundit të dhunës në shtetin fqin, duke deklaruar më pas se shkak ishte vetë regjimi i kryeministrit Nikola Gruevski. Ne zhvilluam një seancë dëgjimore në Komisionin e Jashtëm në lidhje me situatën e rëndë në Maqedoni, për të informuar. Është shumë e qartë që kriza në Maqedoni nuk ka shkaqe etnike, është një krizë e krijuar nga zbatimi i putinizmit, një sistem autoritar që po zbatohet nga qeveria aktuale, kryeministri, i cili po kontrollon institucionet e pavarura, median, godet opozitën dhe po zbaton pra modelin e Putinit në Maqedoni, një shqetësim i ngritur nga sekretari amerikan i shtetit dhe zyrtarë të tjerë të lartë perëndimor për këtë rrezik të dobësimit të demokracisë në Europën Lindore dhe në Ballkan. Por siç duket dhe nga ngjarjet e fundit, zbardhja e përgjimeve dhe kërkesa e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe e partnerëve tjerë europian për të hetuar mbi çështjet që ngrenë këto përgjime, tregon qartë që perëndim është i vendosur për të mos lejuar shkarjen e Maqedonisë dhe vendeve tjera në të cilat ka investuar për 24 vite, drejt putinizmit, drejt një modeli që dobëson demokracinë dhe i devijon këto vende nga integrimi euroatlantik. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka vijuar turin e tij të takimeve, duke u dhëtuar drejt zonës së Pogradecit, ku edhe ka prezantuar kandidatët e opozitës për zgjedhjet vendore të 21 qershorit. Basha ka theksuar se Shqipëria reale është larg Shqipërisë që jetojnë pushtetarët tanë. Qytetarët vuajnë për bukën e gojës, ndërsa qeveritarët jetojnë në luks të shfrenuar si pasojë e korrupsionit galopant ku janë zhytur, ka thënë Basha. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka prezantuar kandidatët për kryetar bashkije në Pogradec, Devoll, Pustec dhe Maliq, respektivisht Eduard Kapri, Bledion Nalbani, Mihallaq Apostolovski dhe Xhevdet Belishta. Basha e ka konsideruar ofenduese për shqiptarët deklaratën e kryeministrit se shqiptarët janë të varfër sepse kanë varfëri e spiratash. Fyerja e kryeministrit ndaj popullit të tij, theksoi Basha, është e njëjtë me deklaratat e ultranacionalistit serb Nikolić. Problemi i shqiptarëve, tha kreu i Partisë Demokratike, nuk janë aspiratat, por qeveritarët e paaft. Kryeministri i keqes nga Tirana tha se fajin për varfërinë dhe për krizën ekonomike e kanë shqiptarët sepse ata janë një popull pa aspirata. Ti thua shqiptarëve një popull pa aspirata do të thotë tjesh, jo vetëm cinik, arrogant dhe i pashpirt, por të fyesh një popull tërë siç nuk e ka bërë askush, siç e ka bërë vetëm Nikoliçi dhe paraardhësit e tij. Fajin për krizën ekonomike nuk e kanë shqiptarët, por e kanë ata që sollën papunësin, që sollën taksat e larta, që mbyllën dyert e bizneseve. Kjo është thelbi i të keqes që ka kapur sot përfyti shqiptarët, që ka kapur përfyti ekonominë tonë e që po shtyrë njerëzit e deksodit. Shqipëria reale, tha Basha, është larg Shqipërisë që jetojnë pushtetarët tanë.
qytetarët vuajnë për bukën e gojës, ndërsa qeveritarët jetojnë në luks të shfrenuar si pasojë e korrupsionit galobant ku janë zhytur. Ju gënjen mendja se me fasada me truke propagandistike mund të pikturojë një Shqipëri ndryshe nga kjo që prekim ne ditë për ditë. Nga kjo që prekni ju ditë për ditë. Shqipërinë e halleve, të mundimeve, të derteve, Shqipërinë e papunësisë, të varfërisë që shtohet e thellohet dita ditës. Nuk kanë si ta kuptojnë realitetin, sepse vetë jetojnë në një botë tjetër. Vetë janë zhytur në një luks të paparë. Zgjedhjet e 21 qershorit, theksoi kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, janë mundësia e qytetarëve për të ndëshkuar me votë të keqen që ka pushtuar vendin e ka shtyrë qytetarët drejt emigrimit. 21 qershori është dita e ndarjes me votë plebishitare të gjithë qytetarëve të lirë nga regjimi i varfrisë dhe i mirimit, nga regjimi padrejtësisë dhe i fjalës pambajtur, i pesprerjes qytetarëve. Nga regjimi mashtrimeve dhe i dështimeve, i pashpirtësisë dhe i cinizmit pa kufi. Ndërkohë, kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës, Salim Kosova, është të takuar me banorët e zonës pranë Universitetit të Mbrojtjes Spiro Mojsiu. Kandidati demokrat ka theksuar se është i vendosur për të pasur një program realist dhe të prekshëm për qytetarët, duke shtuar edhe rëndësinë që ka vota e 21 qershorit si dëshmi e ndarjes nga keqë qeverisja. Kandidati i Partisë Demokratike për kreun e bashkisë të Tiranës, Halim Kosova, është takuar me banorët e një prej zonave më të varfra të Tiranës pranë shkollës së bashkuar. Banorët atje janë ankuar për kushtet ekstreme ku jetojnë. Jo, nuk vu popli për bukë, po ne përnonë për bukë në gojës, po ti për velitarën ke fytje. Dje problemi nuk për e japin në lekë dhe invaliditetve. Ne aty për kina sytë. Teksa kandidati demokrat Halim Kosova ka vizituar banesën e një familje në gjendje të rënduar ekonomike, ai theksoi se është i vendosur për të pasur një program realist të prekshëm për qytetarët, ndërkohë që edhe shtoi rëndësinë që ka vota 21 qershorit për të gjithë ata. Ideja ime është të gjithë ta keni të mundur një copë mundësi për punën. Sepse ju vini këtu nga halli, po që po të kishte mundësi me punu ose me marr rrogën si pjesë e mirë. Ata e dinit vetë ju se që gatunë dhe si arxonit lekën të shpi. Të kemi 2 muaj nga erion velia që s'marim me ve pensionin. Dhe ka ik gjithë lagja në Gjermani. Dhe ka gjithë lagja, gjithë do, ka ikon Gjermani sepse është ekonomia për to. Asosho, nuk është fjalla për të bëca premtime, po është fjalla për me paralitetin që programi që do ndërtojmë tjetë i preksim nga gjithë dhe tjetë frutdomën së për gjithë. Ajo që më përqenë është ka arë ko që duhet vlerësu vota juaj. Dhe ju këtë mundësi që kemi për votë në juj, ta qëfrizoni për të mirë në juj. Don aty ku vërtet ju ndërtoni një perspektivë. Nuk është puna për fitu diçka në votim, po është puna për fitu 4 vjetët. Do t'ju njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Zona e Matit ka një sipërfaqe pyjore prej më shumë se 4600 hektar, ndërkohë që dëmtimet që ka pësuar janë të dukshme. Dëmet më të mëdha veçanërisht në pyjet me pisha i kanë shkaktuar sëmundjet e ndryshme, ndaj të cilave nuk është marrë asnjë mas. Por dëme ka sjellë edhe prerja e pakontrolluar e pemëve. Zonat malore të Matit, ndonë se ndër më të bukurat në vend, janë kthyer sot në një panoramë të shëmtuar të asaj që ato ishin dikur. Rreth 4600 hektar pyje pish në të gjithë rrethin e Matit u përfshin nga sëmundja e procesionarës së pishës, duke bërë që një pjesë shumë e madhe e pemëve të tilla halore të thahen. Ndonë se Ministria Mjedisit nisi një fushat për pastrimin e tyre, vetëm rreth 5% të kësaj sipërfaqe arriti të futet në këtë projekt. Por ajo çfarë po e shkatron më së shumti natyrën e bukur të maleve të rrethit të Matit, kryesisht në zonën e Balxhajt, është vetë dora e njeriut. Janë vetë njerëzit me apo pa leje, vjedhur azia apo në mes të ditës, që presin pemë duke e kthyer këtë zonë si një gatër të përpunimit të drurit. Kjo duke qartë nga këto foto të siguruara nga banorët të zonës, pjesa më e madhe këtyre pishave janë prerë me motosharr dhe që pas një dyshim janë përdorur për materiale ndërtim apo përfitim ekonomik. Banorët në afërsitë kësaj zone të shkatruar thonë jashtë kamera se kanë bërë disa denoncime, por askush nuk është vënë deri tani përpara drejtësisë.
për këtë masakër të kryer në mushkërit tona të gjelbra. Rritja e temperaturave dhe afrimi sezonit turistik ka bërë që autoriteti kombëtar i ushqimit në Lezhë të hartojë një plan të detajuar kontrolli për të garantuar sigurinë e konsumatorëve nga produktet ushqimore dhe veçanërisht nga ato me origjinë shtazore. Objekti i kontrolleve të ndërmarra deri më tani ka qenë kryesisht infrastruktura e ruajtjes së këtyre produkteve nëpër dyqane, por pa përjashtuar këtu edhe stabilimentet e prodhimit të tyre. Me rritjen e temperaturave rritet edhe rreziku nga produktet që tregtohen në ambientet e hapura. Drejtori i Autoritetit të Ushqimit në Lezhë, Lek Prindi, tha se janë marrë të gjitha masat për monitorimin e tregjeve dhe subjekteve që operojnë në rrethin e Lezhës. Puna më e madhe bën të ditur ai është përqendruar tek produktet shtazore, pasi edhe rreziku më i madh me rritjen e temperaturave është kryesisht tek këto produkte. Me rritjen e temperaturave ne do të ushtrojmë kontrollet tona kryesisht në produktet me origjinë shtazore, për arsye sepse ato janë produktet që kërkojnë një mikqyrje më të rrepë në treg. Kështu që Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, Drejtoria Rajonale Lezhë, që në fillim të muajit prill, po inspekton, kontrollon dhe monitoron të gjithë tregun në të gjithë qarkun e Lezhës për sa i përket produkteve me origjinë shtazore, të cilat me rritjen e temperaturave krijojnë edhe problematikat e tyre. Gjatë gjithë kohës kemi marrë inkursione, kontrolli, inspektimi apo monitorimi të temperaturave të frigoriferëve, të temperaturave të ambienteve ku mbahen produktet me origjinë shtazore, si edhe nën produktet me origjinë shtazore. Kryesisht, inspektimet janë përqendruar në qendra dhe qyteteve, por pa harruar edhe jashtë qyteteve në fshatat më të mëdhej apo në komunat më të mëdhej të qarkut të Lezhës. Kryesisht po bëhet një punë e madhe për evidentimin e subjekteve të cilat kryejnë veprimtari të paligjshme ose ushtrojnë aktivitet paligjshëm dhe ndaj këtyre subjekteve po ndërmerren edhe masa të ashpra administrative deri në pezullim të aktivitetit tyre. Ndërsa lidhur me situatën aktuale në treg, Prindi tha se problematika janë hastur por që janë marrë masa për të gjitha ato subjekte që nuk plotësojnë standardet. Ai tha se puna është përqendruar kryesisht në qendrat e mëdha të banimit, si në qytete ashtu edhe në fshatra. Problematika është e gjerë, realisht, por ne po fokusohemi në të gjitha njësitë që i prodhojnë dhe i shpërndajnë këta produkte me origjinë shtazore. Po ushtrojmë kontrole në të gjitha subjektet edhe brenda, por edhe me marrëdhënie që kemi me qarshit e tjera, për kontrolin dhe evidentimin e këtyre subjekteve të cilat i prodhojnë dhe i shpërndajnë pastaj përveç qarkut ku ato prodhojnë, edhe në qarkun e Lezhës apo në qarshit tjera të Republikës. Një grup të rinj nga disa qytete të vendit, pjesë e korpusit të vullnetarëve, kanë ndërmarrë një aksion të gjerë pastrimi në plazhin e Velipojës në Shkodër. Krahas plazhit të rinj kanë pastruar edhe parkun përgjatë tij. Ndërkohë të rinj kanë bërë thirrje që autoritetet vendore dhe banorët e zonës të tregojnë më shumë vëmendje për të ruajtur plazhin më të madh në veri të vendit. Në nismën për pastrimin e zonave turistike, nismë e cila zbatohet prej shumë vitesh në Shqipëri nga korpusi shqiptar i vullnetarëve, ndalesa e radhës ka qenë zona turistike e Velipojës, që është edhe plazhi më i madh në veri të vendit. Me qindra thasme mbeturina, janë evaduar në një aksion masiv në zonat të ndryshme të këtij plazhi nga antarët e korpusit shqiptar të vullnetarëve. Pastrimet janë kryer kryesisht në zonat që kishin nevojë për ndërhyrje, sikurse ishte zona e brezit të pishave, laguna e Vilunit, rrugët dhe sheshet e plazhit. Më bëjë një apel për të gjithë qytetarët që vinë ta frekuentojnë në prag të këtij sezoni turistik, ta vlerësojnë dhe çmojnë këtë zonë të bukur turistike, pasi nëse nuk do ta mbajmë pastër, atëherë nuk do të frekuentohet. Dhe nëse ne do duam që të bëjmë turizëm, nëse ne do duam që fitojmë të tjerë vinë të pushojnë në këtë zonë, leksioni i parë që duhet t'i japim vetë, ta mbajmë pastër. Në këtë aksion masiv ra në sy pjesëmarrja e shumë të rinjve, të cilët bën apel që çdo qytetar t'i bashkohet nismës, pasi është në të mirën e përbashkët. Është një nismë shumë e mirë edhe shumë e vlefshme për komunën e Velipojës, me që tash i afër është edhe hapja e sezonit. Edhe unë do me falenderoj tanë të rritë që vullnetarisht të bëjnë pjesë e kësaj nisme, gjithashtu ftojmë ata në të rritë e tjera dhe moshat e tjera që të bashkohen edhe të sensibilizohen për majtin pastër të habitati kaq vlefshëm për tani. Ne jemi të rinj që vim nga Tirana sot edhe Shkodër për të pastruar plazhin e Velipojës. Kemi 6 vjet që e bëjmë këtë në të gjithë Shqipërinë dhe ftojmë të gjithë të tjerët që duan të jenë vullnetar që të bëjnë të njëjtin aksion. Shqipëria është vend ynë. Ne ftojmë të gjithë banorët e kësaj zone ta mbajnë atë të pastër që ka pastruam. Dhe e vetmja mënyrë për të mbajtur Shqipërinë të pastër është mos ta ndosim atë.
Prej disa vitesh është kthyer në traditë që korpusi shqiptar I vullnetarëve të marrë masa të tilla masive qytetare në pastrimin e plazhit të Velipojës në çdo prag sezoni, nismë e cila merret jo vetëm për pastrimin e zonave të tendotura pas dimrit të gjatë, por në të njëjtën kohë edhe për të përcjell mesazhin ta mbajmë pastër ambientin, të gjithë bashkë mund t'i arrijmë. Krerët e institucioneve të Bashkimit Evropian u kanë kërkuar vendeve anëtare që të mbështesin emigracionin e lishëm si një nga rrugët për të shmangur tragjedit në detin me zde. Jean-Claude Juncker, presidenti I Komisionit Evropian, ka deklaruar se ne duhet të punojmë për emigracionin e lishëm sepse edhe nëse ne do të mbydhim portat, emigrantët do të hynë me forcë nga dritaret. Presidenti I Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker u kërkoi vendeve të Bashkimit Evropian që të mbështesin imigracionin e ligjshëm në mënyrë që të shmangin dramat në mesdhe. Ne duhet të punojmë për imigracionin e ligjshëm. Nëse do të mbyllin portat, imigrantët do të hynë me forcë nga dritaret, theksoi ai gjatë një debati në Parlamentin Evropian mbi rezultatet e një samiti evropian të jashtëzakonshëm javën e kaluar që I gjykoi të pamjaftueshme. Komisioni Evropian do të paraqesë më 13 maj një strategji globale për imigracionin. Ai do të bëjë propozime për lehtësimin e një imigracioni ekonomik të lishëm në Bashkimin Evropian dhe për të kërkuar kuota të detyrueshme pritjeje të refugjatëve për të gjitha shtetet anëtare. Në një tjetër mbledhje të ministrave të jashtëm të BE-s pak ditë më parë, është diskutuar mbi krizën me migracionin ilegal. Para asaj mbledhje, përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për politikën e jashtme dhe sigurinë, Federica Mogherini, sa se problemi kryesor që kemi është ngritja ndjenjës së përbashkët europiane të përgjegjësisë, duke ditur që nuk ka zgjidhje të leta, por të gjithë së bashku si Europian kemi një përgjegjësi për të gjetur zgjidhje. Ajo ka shtuar mëtej se do të diskutojmë edhe për ndarjen e përgjegjësive në detë dhe në pritjen e migrantëve. Nënvizoi ajo gjatë takimit që u mbajt në Luksemburg një ditë pas raportimit se 900 migrantë u mbytën pas janë e tyre u fundos në mesdhe. Presioni ndaj Bashkimit Evropian po rritet për të marrë më shumë masa që tragjedi të tilla të evitohen. Deri më tani 35.000 azilantë emigrantë kanë arritur të hyjnë në Europë, ndërsa mbi 900 raportohet se kanë humbur jetën në këtë rrugtim. Në Nepal ka nisur të mbërrin ndihmat humanitare për të prekurit nga tërmeti fuqishëm I së shtunës, por ende shumë persona po vuajnë mungesën e ushqimit dhe ujit të pishëm. Sipas zyrtarëve vendor bëhet me dije se shpërndarja e ndihmave në fshatra të caktuara është shumë e vështirë për shkak të terrenit shumë të thyer malor. Në Nepal, gjendja sa vjen e bëhet më e vështirë. Përveç numrit të lartë të viktimave që shkaktoi tërmeti, tashmë është shumë e vështirë edhe për të hyrë në zonat e thella për të shpërndarë ushqime për të mbijetuarit. Megjithatë, ndihmat në zonat e thella kanë nisur të mbërrin, por ende shumë persona po vuajnë mungesën e ushqimit dhe të ujit. Sipas zyrtarëve, shpërndarja e ndihmave në fshatra të caktuara është shumë e vështirë, pasi terreni është I pamundur në disa zona të thella dhe duhet shumë kohë për të mbërritur atje. Nuk mund të ndihmojmë njerëzit pa qenë atje fizikisht. Trupat tanë po bëjnë maksimumin, deklaron Shandra Pokerel, zëdhënës I ushtrisë së Nepalit. Tërmeti me magnitud 7.8 ball që goditi pran kryeqytetit Katmandu, mendohet se I ka marrë jetën më shumë se 5.000 njerëzve dhe janë plagosur rreth 10.000 të tjerë. Ndërkaq, Nepali do të mbajë 3 ditë zije kombëtare për viktimat. Të martën, kryeministri Sushil Koirala tha për Reuters se numri I viktimave mund të arrijë deri në 10.000 pasi të mblidhet I gjithë informacioni për dëmtimet dhe jetët e humbura në përfshatrat e rajoneve më të largëta të Nepalit. Me këtë paralajmërim, ndoshta mund të tejkalohet edhe numri prej 8.500 viktima të shënuara gjatë tërmeti tjetër më të madh në vitin 1934, fatkeqësia që konsideroi si më e madhja që kishte goditur ndonjëherë kombin e vendosur buz Himalajave. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, për më tepër ju mund të drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052-901-224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë miru pafshim në edicionet arshme.